Unë nuk ti të them çfarë ndodhi për ditë me Zamir Dulen, për shkak se unë isha njëra prej atyre që mbas asaj dite, u ktheva përsëri në gazetë, punuam përsëri, unë nuk ktheva reportazhit mas 97-s, mas kulturës kalova në reportazh, të bëjnë reportazhet mira. Reportazhet ishin, kryesisht nga thonë detë në luftë. Unë kam traumat e mia nga 97-a, sepse nuk është e letë. Ti jesh një vajzere, vogël praktikisht, dhe të vesh, unë nuk e dija ku binte Cëriku. Kur më thamë do ikim në Cërik se ka ngjarje, nuk e dija ku ishte Cëriku. Dhe vetëm kur u futëm diku që kishte një tip posto bloku, na than ky është Cëriku, po kujdes se është në dorën e njerëzve të armatosur. Duhet të them me fjalë të tjera që për të gjithë ishte një goditje e fortë mendore 97-a, ne njerëzit që humbën paratë, njerëzit që humbën të dashur, po dhe sidomos mbi të gjithë për gazetarët. Shiko, nëse një gazetar tani dhe bën lajme për pandeminë për ditë, ke një goditje të fortë mendore sepse ti pandeminë e ke në shtëpi, e ke në shpirt për ditë. Lëre më ti jesh mes luftës, edhe të tjerët janë në shtëpi dhe fshihen, ti shkon në vendin ku ndodhe. Unë kam qenë në Cërik në kohën që ata vranë njerëz, nuk e haroj kurrë Cërikun. Është ngulitur tek unë. Dhe e di kush është e tmerrshme, ti asnjëherë s'e di. Ti përfaqëson gazetare, mund të thuash çfarë të duash për atë kohë, por për parë se ti ishte gazetare e njëri, unë nuk mund të më thosh të njëri si ta shkruaj, të më thosh të 97, që në qofse ke parë njëri që i përket forcave speciale dhe është i djegur, ti të thuash ky kriminali, jo, sa thua dot ky është njëri. Unë nuk e haroj që shkrimi për Cëriku e mbylla duke thënë kush do t'jap, sepse pash në fund afër njeriu të djegur, unë pash një fotografi fëmije të tjenë, dhe thash këti njeriu, kësaj që ka lënë një fëmijë pas, si do i thonë, pse ta vran baban? Që shkjo luft që të vrau baban? Ku shqiptari vrau shqiptarin, ku njeriu vrau njeriun, pa e kuptuar. Për Cërikun u morë për gjejsi, për Cërikun pati dënime, banda Cërikut e tjera, nuk e kam ndjekur asnjëherë çfarë ndodhi realisht, sepse thellë, unë mendoj që ajo kohë ishte e tmerrshme, ishte e dhatarshme, po ishte ndikuar politikisht. Ishte në ndikimin e terrorit, në ndikimin e politikës, do të thonë nuk mund të thuash që befas njerëzit u çmendën. Jo, befas njerëzit dolën nga kontrolli, kur mungon shteti, mungon kontrolli. Dhe prandaj 9 marsi asaj dite për të gjithë ka qenë i bekuar, sepse njerëzit u ulën dhe vendosën më në fund të mos qëllojë.